Për i sektorit për resurse njerëzore në spitalin klinik të detovës, ka kërcnuar drejtorin Florin Besimi, Kjo është bërë ditur nga na e Ministrisë së punëve të brendshme, e cila njoftoj sot se sektori për punë të brendshme në Tetov ka ngritur kalzim penal kundërët të dyste një vjeqar nga Tetova për shkak të dyshimeve se ka kryer vej penale, keq përdorim të obligimeve zyrtare dhe autorizimeve si dhe rezikim të sigurisë. Si pas Ministrisë së punëve të brendshme në gjithë këti viti, denoncuar i punësuar në Spitalin Klinik të Tetovës për gjegjes në sektorin për resurse njerëzore, për telefonit cilular ka kërsnuar personalisht dhe ka ofenduar drejtorin e spitalit klinik të detovës Florin Besimi. Si pas policisit denoncuari në mënyrë të pautorizuar, ka fotografuar me telefonin celular dokumentit të falsifikuara dhe paklasifikuara dhe kërkesat të prokuroris publike themelore për zhvillimet të ndryshme të njëtet i ka kopjuar dhe i ka ruajtur në zyren e ti. Drejtori Besimi ka konfirmua rastin dhe ka thënë se i ka lënë në dorë të organeve të drejtësis që të meren me këtë rast.